Shqipëria po kërkon partner të rinj ekonomik, ndërsa Arabia Saudite territore për të investuar. Përfaqësues nga dy shtetet me diferencë të madhe gjeografike, por me vizion të përbashkët atë të 2030-s, u takuan në Tiranë për të gjetur ura lidhse bashkëpunimi. Shqipëria ka bërë një sër hapash para në drejtim të përmirësimit të klimës së të bërit biznes për të tërhequr investitorët e huaj. Gjithashtu vendi ynë ka mjaft potenciale për të investuar në turizëm, energjinë e pastër dhe në infrastrukturë. Ftesa e ministrit të Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxha u mirëprit nga kryetari i Federatës së Dhomave Saudite. Ne kemi firmosur një sër marrëveshjesh në fushën e infrastrukturës, drejtësisë apo tregtisë. Kemi arritur dakordësi dhe për shmangin e taksimit të dyfisht dhe luftën nda evazionit. Kemi katërfishuar shkëmbime tregtare me Shqipërinë vitet e fundit. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se nga pak më shumë se 11 milion euro importe dhe eksporte në 2018-ën, shkëmbimet tregtare vitin e shkuar ka përmblerën e 24.5 milion eurove. Në këtë total, 40 milion euro ishin importe, ndërsa kompanitë shqiptare shitën produkte në vlerën e vetëm 4.5 milion eurove. I kemi të gjitha mundësit që këto vlera dhe numra të rrisim duke shfrytzuar potencialet që ofrojnë të dyja vendet tona. Për ta forcuar bashkëpunimin ekonomik, ne kemi mbështetur përpjekjet për aktivizimin e marrëveshjeve të nënshkruara, vazhdimin e negociatave për marrëveshjen në proces dhe pasurimin e strukturës ligjore me marrëveshje të reja të cilat janë interes të përbashkët. Ministria e Bujqësisë Anil Adenaj ju tregoi 50 sipërmarrësve nga Arabia Saudite, edhe një sektor ku sipas saj ka shumë potencial për investim. Është një produkt tjetër shumë i rëndësishëm që është ende i pa eksploruar totalisht, edhe pse unë isha shumë e lumtur që në panajirin e Biofac të shoqërohesha me të paktën 10 biznese shqiptare, dhe pjesë është një nga panajirit më të rëndësishme për produktet organike, nga të cilat 9 ishin në sektorin e bimëve medicinale, dhe disa prej tyre janë këtu dhe i përshëndes. Aktualisht në Shqipëri operojnë me aktivitetin e tyre 55 kompani nga Arabia Saudite, ndërsa synimet janë që ky numër të dyfishohet në 2 vitet e ardhshme.